Mësuesit mjekët dhe minatorët protestuan dje për arsim më cilësor, status të veçantë apo rritje të pagave për përballuar jetesën e shtrenjtuar. Shkollat po braktisen nga fëmijët, spitalet nga mjekët duke u larguar në emigracion, ishin firet e tyre drejtuar qeverisë. Më shumë se rritje pagash apo kushte më të mira pune, ata kërkuan hartimin dhe zbatimin e politikave që ndalin emigrimin. Çmimet e banesave janë zbutur, por kjo nuk reflektohet në teren. Vlera e apartamenteve janë të papërballueshme për qytetarët që gjejnë si zgjidhje qirat. Ekspertët e tregut të pasurive të paluajtshme vlerësojnë se çmimet pritet të mbeten të pandryshuara. Një vit pasi grupi i punës i dorëzoi drafte Bashkimit Evropian dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës për ndryshimet në ligjet e drejtësisë, Brukseli ka dorëzuar kritika dhe propozimet e tij. Parlamentit Shqiptar natyrisht i shkojnë këto sugjerime dhe në dokumentin që A2 disponon, Bashkimi Evropian nuk jep një përgjigje pozitive për zgjatjen e mandateve të prokurorëve të SPAK-ut, ndërsa kërkon të pastrojë shkollën e magjistraturës nga pedagogët që nuk kanë kaluar vetingun apo kanë dhënë tërheqjen nga sistemi. Të arrestuarit nga SPAK për inceneratorin e Tiranës i kërkojnë gjykatës lartë t'i lirojnë nga qelitë e paraburgimit. Kërkuesit mes cilve Lefter Koka e ish zyrtar tjerë kërkojnë ndryshimin e vendimit të apelit posaçëm. Seanca në gjykatën e lartë pritet zhvillohet në datën 9 maj. E kemi bërë shpesh me kronika tona duke dalë pak jashtë jo vetëm Tiranës, por edhe qendrave të ndryshme, të qyteteve të ndryshme të zhvilluara dhe pikërisht tani do të shkojmë vetëm 10 kilometra larg nga qyteti Korçës dhe do t'ju tregojmë për fshatin Shamoll që përngjan me një zonë të një realiteti thuajse krejt tjetër. Mungesa investimeve, pamundësia për të bërë dhe për ta ndërtuar jetën që e ka bërë fshatin të shpopullohet dhe dangle dal të kthehet në një rënoi me banesa të braktisura dhe të plakura nga koha. Shtëpi të rënuara, rrugë dhe sheshe me baltë dhe të boshatisura. Zëra fëmijësh që nuk dëgjohen më prej kohësh të luajnë. As në malavec, në papi. Ky është realiteti sotëm i fshatit Shamoll, jo më shumë se 10 km nga qyteti i Korçës. Ato pak banor të moshuar që kanë betur, të tregojnë arsyet e këtij shpopullimi dhe mungesën e vëmendjes edhe për shërbimet më pazike të jetës së një komuniteti. Rrugët ato janë kishin, kanalizime asgjës është bërë. Kur vinë, do bëhet. Nuk thonë njëri se nuk i bëjme. Fshati tëra problemet i ka. Rrugët kanë një vit që kanë them do shtrojnë rreth e rreth fshatit, asgjës u bëhet. As janë për të bërë kur, para të vider. Tejtë fëmijë janë. Nuk kam e, ka një kur tërë. Të një shumë të se shë investuar fare. Edhe ndonjë prej banorëve që ka guxuar të investojë diçka në banesë dhe në bujqësi, shprehet pesimist deri në dëshpërim. Kemi vdekur, por nuk kanë treguar që të tregojnë. Më vjen keq se kam investuar shumë, qoftë në shtëpi, qoftë në frutikulturë, dhe më vjen keq t'ua kthej kurrizin tik t'ua lej pa jam ka ilë në hapën tik. Po vjen dikur ti që kisha të tre yje dhe të tre punëtorë në frutikulturë, në lopë, kam patur edhe 10 lopë. U mërzitën, shumë i mërzitën, se nuk merrin një lek të apirin një kafe të shkonin, mersi. Shpopullimi duke tashmë si një rrugë pa kthim. Banorët e dikurshëm rikthehen në shtëpitë e tyre vetëm për të parë prindrit e moshuar. Dhe kur këto të fundit të mos jenë më, shembujt janë të trishtueshëm.